kemi një gjë që duam ta diskutojmë sot me juve, në fakt dy. E para Eltin nga shtypi ditës sot kam gazetën Shqip përpara. Mm-hmm. Grekët na përmbysin flamurin. Është lajmi i parë dhe kryesor tek Shqip. I shoqëruar gjithashtu me një fotografi të ministrave të jashtëm, respektiv të Athinës dhe Tiranës, dhe thotë zoti Panariti dhe zoti Jorgo, nuk e di se si e ka emrin ky. Avramopoulos. Nëse çfarë ndodh është që flamuri shqiptar në sallën greke ku ministri ka mbajtur një qendrim për shtypin mbasi kanë pasur takimin me homologun. Flamuri shqiptar është me kokë poshtë. Dhe është e qartë edhe nga fotografia. Ma është e qartë nga fotografia, shihet atje. Se problemi është që shqiponja jonë nuk është se është në forma atil që kur është, do më thënë i palosë o flamuri. Nuk dalohet aj shumë, thua ti? Nuk dalohet aj shumë. Pa i që ka vendosur, Altine, ka vendosur me sytë në bau. Është e duks me Altine. Shiko, ata njërëzit që vendosin flamurët në për këto salat protokolare, nuk është se bëjnë part-time atë. Ka njërëz që zakonisht meren me atë punë gjithë jetën. Edhe as në Kinë, as në Japoni, as në Amerikë nuk ta ngatrojnë një flamurin, ta vën flamurin me kokë poshtë. Sepse si e merti atë flamurin dhe e vën me kokë poshtë, më falë, po a i është i qepër më njërë të tilë që shtiza të hy nga parqë, si tuet, nga poshtë dhe në gjithet larë. Që që kur ti e vendosë atë me kokë poshtë, dhe thotë që e shqyën anën tjetër dhe e fut me zorë me kokë poshtë. Po ta marrë shqyën të ndryshe. Por. Sepse thuhet këtu, ministri Panariti nuk ka lëshuar pe për paktin detar në takimin që ka pasur me dhe është ndryshuar në këtë formë. Avramopoulos nuk ka lëshuar pe për atë dhe për herë të parë mbas një dekade ka përmendur nevojën për zgjidhjen e çështjes çame. Në Athinë. Kështu që mbas takimit që sipas burimeve, sipas gazetës Shqip që kam unë këtu, ka qenë i tensionuar. I punojnë këtë rreng dhe vendosin flamurin shqiptar me kokë poshtë. Dhe më njëherë, op, një 5 minutë që i kënë dritat, vinë dritat, flamurin kokë mbrapsht. Në qofë se, është e vërtet, se unë nuk duat them që dyshimet e mija në shumë, forda që është e qëllimshme. E qëllimshme. Por në qofë se është e qëllimshme, është skandaloze në sensin për të ardhur keq. Është patetike. Unë them që... Për gjuna. Tani ne kemi shansin që të bëmi të famshëm e që jemi të parë që po japim këtë lajm. Oh, gjem një flamur grek. Edhe? E këthe me kokë mbrapsht. Ja. Tani, edhe hedhim në tub. Nuk bijem në atë. Do ta shikosh nëse po them se do. Klubi i mëngjesit nuk është. Dakor, e lëm. Ministria jashtme në atë vendin që. Nëse nuk e di. E lëm. Por pyetja që kemi për ju është. Ndini është gjithmonë me atë teorinë që duhet ja kthesh me të njëjtën monedhë. Ndini është një dhëm për një dhëm. Një dhëm për një dhëm. Sy për sy. Okej, do t'ju pyesim për këtë sot. Do të vendosim fotografinë e ministrit Panariti me flamurin përmbys mbas shpine, flamurin ton kontakt. Tani më thëmë të bëjmë dhe këshu. I meren mënd shqiponjës këta hautën. Jo, më thëmë, e ruajmë foton dhe këthim flamurin parqë. Do të këthet Panariti mbrapsh, pa... Okej, okay. Ti do të dhëmë Panariti nuk po qëfaj ka Panariti. Po mi të pak në flamurit... Panariti njeri është. Po jo, po flamurit jetë me kokë klarësët. Flamurit jetë me kokë lartë. Okej, okay, si do të thuash që Panariti nuk do të vinte keq të rinte me kokë poshtë për flamur. Mendoj se. Për flamur, edhe unë jam dakord. Kështu që. Në i varur për këmbësh, për flamur. Dakord. Ashtu e bëjmë. Okej, do më ndan një sekond. Po. Duhet të shndrojë në atë formë. E till. Do të jetë një imazh i till. E till do të ishte. Por shqiponja ama, ama do të ishte. Do ishte krenare. Po. Shqiponja do ishte krenare. Ja kështu kthye flamurion po përmbysaj grek tash. Si, ja, s'është fare grek atje. E, s'është pa, Olta. Kurse i Europës është rrumbullak, nuk përmbyset dot. Po, njësoj duket, kështu. A, bukur? Interesante, kështu. Okay, kjo është fantastike. U tha u bë. Dekord. Okej. Okay. Mirë, do të themi pas klubin e mëngjesit, miq dashur, ky është lajmi sot. Grekët na përmbysin flamurin. Gazeta Shqipe ka foton. E kanë gjitha, por me sa duhet tani është vënë re. Kjo ka ndodhur kam përshtypjen 2 ditë më parë. 2 ditë, po.